për veprimet të tjera parashikuara në nëjnën 6 kodit cilës. Po, zoti Rushaj. Pa tjetër. Zoja kryetare, në atë foltore nuk është lënë gjë pa thënë, për të gjithë ne këtu, duke filluar nga Kryeministri dhe gjithë tjerët. Nuk është mbajtë kjo standard. Ajo që farë ndodhi, duhet hetuar, duhet parë, por ju nuk mundeni që me njëherë, me qenë se fjalla ishe deputetit opozitës, të ndëshkoni me një masë disiplinore, që është tërsisht e pa drejtë. Të jetohet, të shikohet pse filloi, kush ishte ai që e nicoi këtë gjë, dhe pasaj ditëm një përfundim. Kështu, në një mënyrë të pa bërë asnjë hetim, thjesht me qenë se po fliste deputeti opozitës, po akuzonte për diçka, të jepni masë disiplinore, kjo është e pa drejtë. Nëse gjarje të tilla ka ndodhur, kjo nuk është arsye që ne të vijojmë t'i lejojmë të ndodhim, përkundrazi, janë arsye nevojshëm dhe mjaftueshëm që ne të bëjmë detyrën dhe ta kthejmë në këtë sallë, në sallën e etikës dhe gjuhës parlamentare. Ndaj, përsa dhash më sipër, është në tagrin e kryetares Kuvendit dhe në mbështetje të nenit 64 të rregullores Kuvendit, për çdo ankesë tjetër keni detyrimin që ja përcakton rregulloria, t'i drejtoheni sekretariatit etikës. Faleminderit.